profetët janë njerëzit më shkëlqyer të historisë së krijimit. Ata janë si yje që shndrisin në qiellin e njerëzimit. Janë njerëz me virtyta dhe karakteristika të veçanta ndër njerëz, të zgjedhur nga Allahu për t'i kumtuar urdhrat e tij të gjithë njerëzve, për t'i çuar ata me vullnetin e tyre të lirë në lumturinë e kësaj bote. Janë prijësit e përparimit material e shpirtëror të gjithë njerëzimit. Me virtytet e tyre që i karakterizon, me cilësit të besnikëris, të besushmëris, të pafajsis, të kumtimit, të seriositetit, të durimit dhe të gjithë virtyteve më të bukura njerëzore, ata janë njerëz që tregojnë me gisht, janë njerëz që i orientojnë njerëzit tek e drejta, tek e mira, tek e bukura, ju tregojnë atyre bukuritë hyjnore, i njohin ata me Zotin, i njohin ata me sekretet e jetës, të botës, dhe qëllimi i tyre është pikrisht që t'i njohin njerëzit me Zotin e gjithësisë, me urdhrat që ai ka sjell, dhe njëkohësisht t'i luten Allahut në emër të njerëzve dhe së bashku me ta, duke i nxitur edhe njerëzit që t'i kërkojnë Zotit mirësi në këtë botë dhe t'i orientojnë ata për të gjetur lumturinë në botën tjetër. Natyrisht që njerëzit të gjejnë të drejtën, ju duhen udhërrëfyes, ju duhen njerëz me kapacitete të veçanta dhe njerëzit dhe profetët janë njerëz me kapacitete të veçanta, me cilësi të shkëlqyera, të zgjuar, të aftë me të kuptojnë realitetin e botës, të krijimit, të kuptojnë mesazhin hyjnor dhe ta përcjellin atë në formatin që njerëzit të mund ta kuptojnë. Pra, njerëzit kanë nevojë për prijes dhe Allahu ju ka dhënë profetët që pikërisht të gjejnë të vërtetën. Allahu nuk ka lënë askënd pa prijes. Madje mund edhe milingona nuk i ka lënë pa sundimtar, edhe bletën nuk i ka lënë pa mbretëresh. Si mund të linte njerëzit, krijesat më të përsosura të tij, pa ju dhënë prijes që t'i orientonte tek e drejta, tek e mira absolute, për vetë vlerën që Allahu ju ka dhënë atyre. Dhe pikërisht këta janë profetët, dhe besimi tek ata është një domosdoshmëri e madhe, sepse pavarësisht se njeriu është krijuar nga Allahu në formatin që ta gjej Zotin, sepse çdo gjë me gjuhën e ekzistencës që Allahu ka krijuar është e tillë që e fton njeriu tek krijuesi, tek Zoti. Por nga ana tjetër, se si duhet adhurohet ky Zot, si duhet falenderohet, si duhet të jetohen dhe të përjetohen urdhrat e tij, kërkesat e tij, janë pikërisht profetët që na i tregojnë dhe se si duhet jetë e drejta, e bukura, e vërteta. Duhet të jenë njerëz të veçantë që t'ja sqarojnë këto njerëzve, dhe pikrisht këta janë profetët e Zotit. Që nga profeti i parë, Ademi alayhiselam, dhe deri tek i fundit, Muhamedi alayhisalatu vesselam, janë arsye të mëdha për dërgimin e këtyre profetëve. Natyrisht, njerëzit duke u larguar nga origjina e të drejtës, nga e drejta, nga e vërteta, nga e mira, nga e bukura, nga ajo çka Allahu është i kënaqur për njerëzve, pikrisht profetët janë ata që i kanë orientuar dhe i kanë mbledhur edhe një herë në kuptimin e jetës, në kuptimin e lumturisë, të drejtësisë, të mirësisë, të bukurisë, dhe vetëm se me anë të tyre njerëzit mundet që të zbulonin në horizontin e vërtet të kuptimit të jetës. Profetët janë njerëz si njerëz të tjerë në një kuptim, pra që të jenë shembull i mirë dhe të bëhen shembull i mirë për njerëzit, natyrisht që ata duhet të jenë prej mezi i njerëzve, njerëz prej njerëzve, që njerëzit të mundet që të përpiqen që të ndjekin shembullin e tyre, që të ndjekin rregullin dhe normat e tyre të jetës. Por natyrisht që ata duhet të jenë edhe të veçantë në një tjetër aspekt, dhe pikrisht Allahu i zgjodhi ata të veçantë. Dhe ndër veçoritë kryesore të profetëve janë pafajësia, janë njerëz pa mëkate, Allahu i ka ruajtur ata ndaj të bërit mëkat. Është drejtësia, janë njerëz të drejtë, edhe shakat e tyre madje ishin të vërteta, ishin të drejta. Është besueshmëria, ishin njerëz të besueshëm në rrethin e tyre. Është besnikëria, janë besnik ndaj asaj çfarë shpallin. Edhe në qoftë se ajo mundet që t'ju shkaktoj atyre vuajtje dhe edhe telashe në jetën e tyre individuale, a familjare, apo edhe mëtej, dhe është kumtimi, një veçori që është detyre çdo profetin që nga i pari deri te i fundit, që t'ju shpalosi njerëzve të vërtetat hyjnore, t'ju shpalosi atyre të vërtetat e jetës dhe të gjithë kërkesat hyjnore ndaj njerëzimit.
dhe shumë cilësi të tjera që gjenden edhe tek njerëz të tjerë në mënyrë relative dhe në mënyrën më të përkryer, më të përsosur, më të bukur gjenden tek profetët e Zotit. Sa profetë kanë ardhur njerëzimit dhe cilët janë ato më të dalluarit në këtë? Kurani tregon se disa profetë kemi ndarë nga disa të tjerë dhe flitet për një sër profetësh të cilët dhe historitë e tyre janë le të themi më të vështira se sa historitë e profetëve të tjerë ose të njerëzve të tjerë. Ndërkohë vetë profeti Muhammed paqja dhe bekimi i Allahut qoftë mbi të, përmbar profetët në një thënie të tij na tregon se janë njerëzit më të vuajtur të njerëzimit, më sakrifikues të njerëzimit, eshedu nesu belan el anbiya. Njerëzit që kanë më shumë vuajtje prej njerëzve janë profetët. Pastaj janë shembulli i tyre edhe pastaj shembulli i tyre ata që ndjekin ata. Ndërkohë edhe mes tyre ka disa që për vendosmërinë e tyre që kanë treguar, për durimin që kanë treguar, për virtytin e fuqishëm dhe qëndrueshmërinë e madhe dhe sfidat që ata kanë kaluar janë veçuar nga të tjerët, të cilët Kurani i ka paraqitur si ulul azm, profet vendosmërisë së lartë. Bëhet fjalë për 5 profet të vendosmërisë së lartë, ndër të gjithë profetët të cilët janë shembuj të shkëlqyer për të ndjekur. Është profeti Nuh a.s., është profeti Ibrahim a.s., është profeti Musa a.s., është profeti Isa a.s. dhe është profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Të gjithë këta profetë janë profetë që ju kanë ardhur dhe shpallje hyjnore, pra sufuf dy të parëve, flet dhe të tjerëve ju kanë ardhur libra, pra siç dihet Hazreti Musait i ka ardhur Teurati, Hazreti Isait i ka ardhur Ungjilli dhe Hazreti Muhammedit, paqja dhe bekimi i Allahut qoftë mbi të, i ka ardhur libri i Kuranit. Natyrisht që vetë sfidat që kanë jetuar këta profeti bën ata më madhështorë se sa profetet e tjerë. Vetë ato vështirësitë që ata kanë jetuar me popullin e tyre, nëse do t'i marrim tek e tek edhe do të shikojmë që me të vërtetë janë njerëz të jashtëzakonshëm për sa i përket sfidave që kanë patur, për sa i përket vuajtjeve që kanë patur, për sa i përket përpjekjeve dhe këmbulljes së tyre të jashtëzakonshme në përçimin e urdhrave të Allahut tek njerëzit, por në të njëjtën kohë edhe në përpjekjen e madhe për të përjetësuar këto urdhra dhe për t'i çuar njerëzit në shpëtimin e madh. Cilat ishin cilësitë e përbashkëta që kishin këto 5 profetë që janë quajtur profetë vendosmërisë së lartë? Ka shumë aspekte që këta profetë të vendosmërisë së lartë i kanë të ngjashme me njëri tjetrin, megjithëse sfidat kohët janë të ndryshme, ngjarjet janë të ndryshme, por shumë gjëra me të cilat ata u përballen në kohra të ndryshme ishin të njëjta. Për shembull, ata u përballen fuqishëm me një kryeneçsi, ndaj edhe me një vendosmëri shumë të fuqishme mbi dhujtarinë. Sepse siç duket njerëzimi ka të vështirë që t'i japë llogari përpara njëshit, përpara Zotit, dhe shumë herë kanë tentuar që t'i ndajnë gjërat për të mos dhënë atë llogarin, kanë bërë shumë zota, zotit mirë, zotit keqës, ose për të manipuluar shoqërinë, ose në një moment që shpirtëroria del nga jeta individuale ose nga jeta shoqërore dhe kthehet çdo gjë materiale dhe shikohet se bota është vetëm kjo botë, atëherë njerëzit largohen nga urdhrat e Allahut, largohen nga urdhrat e Zotit dhe janë pikrisht profetët që i mbledhin dhe njëherë këta. Dhe ne shikojmë që si profeti Nuh a.s., si profeti Ibrahim a.s., si profeti Musa, Isa dhe Muhammed a.s., të gjithë ata u përballen në mënyrë shumë të ashpër me popujt e tyre. Pavarësisht edukata e tyre, pavarësisht sjellja e tyre e butë, pavarësisht mëshira e tyre e jashtëzakonshme për popujt e tyre, dashuria e tyre e pakufishme që kishin për popujt e tyre, përsëri popujt e tyre bën atyre presione shumë të mëdha për të mos ndryshuar dhe për të qëndruar, të vazhduar në kryeneçsinë e tyre, për të larguar nga Zoti, për të larguar nga e mira, për të larguar nga e drejta, sepse vetë shejtani i largonte dhe i çonte tek rruga e gabuar. Dhe Nuh a.s. na përmendet neve në Kur'an ku na tregon se unë e ftova popullin tim natën dhe ditën. I ftova ata në mënyrë të fshehtë dhe në mënyrë të hapur. I ftoi ata individualisht dhe në grup. Pra i bëri që të gjitha çfarë kishte mundësi. I ftoi fëmijët dhe të rriturit. I ftoi të rinjt dhe të rejat. I ftoi që të gjithë në rrugën e Allahut dhe ju foli dhe i kërkoi dhe u bë shembull për ta
edhe përsëri ata këmbullin dhe këmbullin që të largoheshin dhe shumë pak njerëz I besuan Nuhut alayhis salam. Dhe kjo ishte sfida e madhe e tij, por një këmbullje e tij kaq e madhe e tregon lartësinë e tij, tregon nivelin e tij, tregon virtytin e tij, tregon devotshmërinë që dhe besnikërinë që ai kishte ndaj Allahut. Dhe nga ana tjetër Neve shikojmë që pavarësisht kësaj vendosmërie, pavarësisht kësaj këmbullje, pavarësisht kësaj mëshire të madhe që profeti kishte dhe besnikërie që kishte ndaj Zotit, ne shikojmë që në fe nuk ka imponim. Ne do të shikojmë te Nuh alayhis salam që edhe gruaja e tij dhe djali I tij, njëri prej fëmijëve të tij nuk besuan. Pa në fund fundit ikën si jo besimtar nga kjo botë, pavarësisht dëshirës fort të Nuhut alayhis salam që kishte që ata të bëheshin besimtar. Kjo tregon edhe një herë që në fe nuk ka imponim. Por është vullneti I lirë njeriu që do ta bëjë njeriu të besojë ose të mos besojë. Dhe më pas ai do të përballet dhe do të gjykohet nga Zoti I gjithësisë. Gjykimi nuk e bën njerëzit këtu. Dhe profetët këtë sollën. Ibrahim alayhis salam na paraqitet si simbol I mëshirës, si simbol I butësisë, si simbol I devotshmërisë dhe si simbol I afrimitetit me njerëz. Sofra e tij ishte gjithmonë e hapur dhe ai asnjëherë nuk hante vetëm. Gjithmonë mundohesh që në sofër të kishte edhe njerëz të tjerë dhe të ishte I dobishëm gjithmonë për njerëzit. Kumtimi I Ibrahimit a.s. përpjekja e tij për të ftuar njerëzit në rrugën e Zotit, ftesa dhe duaja që ai bëri që të vinin pasardhës prej tij dhe të gjithë pasardhës të tij erdhën prej profetëve. Dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam është mëshdheja e tij, vjen prej Ismail a.s. e tregojnë për madhështinë e profetit Ibrahim a.s. Një tjetër profet I vendosmërisë lartë është Musa a.s. Musa a.s. është profeti I cili përmendet më shumë në Kur'an. Dhe historitë të cilit përmenden më tepër në Kur'an, përveç sfidat dhe vështirësitë që ai pati në atë kohë, në atë botë, me atë popull aq kryeneç, aq materialist, aq intrigant, që vriste profetët e tyre, që intrigonte profetët e tyre, që bënte presion të jashtëzakonshëm popullit dhe që mundohej që të fitonte në kurrizë të njëri tjetrit. Shejtani I kishte bërë të veten dhe I kishte mashtruar ata, I kishte futur në një çorsokake pa kthim. Mirpo Musa alayhis salam I ardhur në një formë me një mrekulli të jashtëzakonshme në pallatin e faraonit, të njeriu që I shikonte si armiq izraelitët dhe që I vriste të gjithë fëmijët e lindur me frikën se mos stilte një shpëtimtar prej tyre. Mirpo duhet parë se mëshira e madhe e Allahut që edhe një njeri si Musa alayhis salam rrit në një pallat në zemër të armiqësisë së besimit, të tevhidit, të njësimit të Zotit, dhe Musa alayhis salam do të rritej aty, do të mësonte shkencat e kohës, do të përgatitej si një njeri jashtëzakonshëm. Vetëm kur kishte mësime fetare, atëherë për çudi Musa alayhis salam ezinte gjumin, sepse Allahu nuk donte që ai të ngatrohej si thua me besime të kota dhe me çështje të gabuara të fesë, sepse ishte ai që do ta edukonte, ishte ai që do t'i sillte shpallin, ishte Xhibrili alayhis salam që do ta mësonte atë, do t'i sillte Teuratin dhe do ta bënte atë udhërrëfyes të popullit të Izraelit. Dhe e veçanta e Isait alayhis salam ishte se ai erdhi në një popull që ishte zhytur në materializëm, por erdhi me diçka shumë shpirtërore. Ai nuk solli dispozita digjore, por ajo që solli ishte dashuri, ajo që solli ishte ndjenja, ajo që solli ishte mirësi, ajo që solli ishte mëshirë dhe I drejtoi njerëzit tek shpirtërorja. Dhe mrekullitë e tij kishin të njëjtin aspekt dhe ato ishin të fokusuara tek shpirtërorja. Për shkak të vendosmërisë së tij, për shkak të qëndresës së tij, për shkak të botës së thellë shpirtërore që Isa alayhis salam kishte, aq sa ai nuk u martua, nuk I dha kohë vetes për asnjë nga knejtësitë e kësaj bote, Allahu e ruajti atë, e mbrojti atë dhe e mori atë në qiell përballë sfidave të cilat atëherë kishin arritur kulmin. Mbreti I profetëve, më I dashur njeri I gjithë kohërave, ai që më I përmenduri, më I shkëlqyeri, fruti më I shkëlqyer I pemës së krijimit është si hariqi I Ibrahimit alayhis salam. Duaja e tij, premtimi I gjithë profetëve, ishte profeti Muhammed, paqja dhe bekimi I Zotit qoftë mbi të, profeti vendosmërisë së lartë, kulmi I pemës së profecisë, vula e saj, njeriu që ndryshoi me rrënjë të gjithë këndvështrimin e kohës, I njohë njerëzit me Zotin, ignorancë më të thele ktheu në periudhë të dritës, në periudhën më të artë të njerëzimit dhe atë brez të njerëzve më të ashpër
me gjuhën e tij, me fjalën e tij, me këndvështrimin e tij, me argumentin e tij, i zbuti ato zemra dhe i bëri ata njerëz më të butë të gjithë njerëzimit, i bëri ata njerëz mësues të gjithë njerëzimit dhe përpjekjet e tij spatën fund në këtë drejtim, që nga dita që lindi edhe deri në ditën që ndroi jetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, u përball me sfida të jashtëzakonshme dhe të gjithë ata profetë së bashku me vulën e profetëve, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili në momentin që hyri triumfator në vendin nga ishte dëbuar, në momentin që kishte fuqinë më të madhe materiale të kësaj bote, i shoqëruar me qindra mijëra njerëz, ai përballë të gjithë atyre që sfiduan, përballë të gjithëve atyre që lënduan, përballë të gjithëve atyre që e dënuan, ai i fali të gjithë. Jeni të gjithë të falur sot. Pra, kjo është mesazhi i vërtetë i fesë, ky është mesazhi i vërtetë i Islamit, sepse mesazhi i profetëve, mesazhi i profecisë, mesazhi i besimit është të falësh, është të shpëtosh, është që ti mundesh të ngresh njerëzit në gradin e vërtetë njerëzores. Dhe së fundmi ti mundësosh atyre që të gjejnë Zotin dhe të gjejnë lumturinë e tyre. Profetët për këtë erdhën, dhe profeti me triumfin e tij me këtë tregoi, dhe gjithë jeta e tij këtë tregoi, dhe ndjekësit e tij janë ndjekës të vërtetë të tij kur ecin në këtë gjurmë, kur ecin me këtë niyet dhe me këtë qëllim.